Edhe në Ferizaj u shënua një qershori dita ndërkombëtare e fëmijëve. Policia rajonale, si organizator të këtij manifestimi, treguan se qëllimi ishte të tregojnë afërsinë me fëmijët e qytetarët. Kuadër të ditës ndërkombëtare të fëmijëve, edhe drejtoria rajonale e policisë në Ferizaj ka paraqitur disa aktivitete. Ndër aktivitetet kryesore është këtu pjesëmarrja në shesh, në platon para kuvendit komunal të Ferizajit, ku paraqet njësitë e saja elite dhe pajisjet që ata shfrytëzojnë me të vetmin qëllim që të jemi sa më afër qytetarëve dhe të afrohemi edhe më tepër pranë fëmijëve që sot është dita e tyre. Hendikos thot se fëmijët me aftësi të kufizuar kanë gjithmonë për krahjen e tyre. Hendikosi përveç se ofron shërbime për fëmijët me aftësi të kufizuar, vazhdimisht edhe lëbon dhe avokon për të drejtat e fëmijëve, kryesisht në edukimin e tyre dhe në marrjen e shërbimeve të nevojshme për ta. Edhe fëmijët sportdashës gëzojnë për krahjen e klubeve. Për krahja fëmijëve është domon e parë zer, për gjitha dukuri që i provacion si klub, në cilë t'i angazhojmë, i pranojmë zant, punojmë ata, i avancojmë njëtë në kohë, dhe dhe mund programin për t'armën për një medaljet më dhe evropiane botërore, dhe mund një karierë gjatë, ajo është për kraja maksimale. Si për fillestar, edhe për garu, së të tjenë, dhe mund në të rritën klub, që dhe në mejës për fora, e ka një për kraja pare zirë, dhe gjithë garuze, dhe gjithë zanze. Ndërka që prindja në gjmije Zeina Regjepi dhe një urim shumë të mirë për fëmijet. Dëshiroj që të gëzoni një fëmijë të lumtur, të rriteni në ambient të vëleqëm, për të mësuar, për të zhvilluar, si dhe për ta përjetuar fëmijën tuaj. Po në anën tjetër, po në këtë ditë lus ose ftoj të gjithë prindërit dhe të rriturit, që fëmijët të mos shfrytëzohen për punë, si dhe të mos ju cenohet integriteti tyre nga të tjerët. Dita e fëmijëve shënohet më një qershor në mbar botën, pasi në këtë datë është mbajtur konferenca botërore e mirëqenjes së fëmijëve në Gjenevë në vitin 1925.